Nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në mesnatë ka filluar zbatimi i marrëveshjes Kosovë-Serbi për dokumentet e udhëtimit hyrje-dalje për shtetasit e të dyja vendeve. Marrëveshja është arritur të shtunën, ndërkaq vendimi për masën e reciprocitetit ishte marrë në mbledhjen e datës 29 qershor nga qeveria e Kosovës dhe ishte planifikuar të zbatohej nga data 1 gusht, por për shkak të tensioneve në veri, vendimi ishte shtyrë për një muaj. E kryeministri Albin Kurti u ka bërthirje serbeve të Kosovës që ti konvertojnë targat e vjetra të kohës Miloševićit me targat e reja të Republikës së Kosovës. Në një adresim në gjuhën serbe, Kurti ka treguar edhe për lehtësit që ka ofruar shteti Kosovës për të gjitha tha që i konvertojnë targat. Se koje izdaje Serbia, Targat janë trashëgimi i Miloševićit. Kjo trashëgimi është një barë që nuk do të duhej ta mbani jo. Prandaj, përveç kësaj, ajo po synon të ju mbaj, në të kaluarën dhe të izoluar. Nga sot e deri me 31 tetor, përgjithsej 61 ditë në 34 qendra komunale të regjistrimit të automjeteve, do të zhvillojmë procesin e konvertimit të targave të veturave të lëshuara nga Serbia në ato të Republikës së Kosovës. Në Kosovë janë gjithsej mbi 400.000 vetura me targa RKS, prej tyre Vjetra Mira janë me pronar të komuniteteve pakic. Ato që duhet të konvertohen përbëjnë vetëm rreth 2% të tyre. Prezidenti Avjosa Osmani gjatë vizite zyrtare në Çeki është takuar me zëvendës kryeministrin e Holandës, njëherësh ministër i jashtëm Hoekstra. Temë qëndrore e diskutimit në këtë takim ishte procesi i liberalizimit të vizave. Osmani riteksoi se Kosova tash që sako i ka plotësuar të gjitha kriteret për liberalizim, ndërsa i bëri thirrje Holandës që së bashku me shtetet e tjera antare të BE-s të angazhohen që liberalizimi të marrë epilog gjatë presidencës çeke, thuhet në njoftimin e presidencës. Osmani foli edhe për agendën evropiane të vendit, duke rikonfirmuar për kushtimin e institucioneve për të vazhduar punën në reformat rëndësishme në të gjitha fushat, njëkohësisht edhe përgatitjen për aplikim për statusin e kandidatit për antarësim në BE. Në takim me zëvendës kryeministrin holandez, Osmani kërkoi mbështetjen për antarësim të Kosovës në Këshillin e Evropës, partneritetin për paqe dhe në NATO. Prezidenti Osmani gjatë qëndrimit në Çeki ka takuar edhe kryetaren e dhomës së deputetëve të Parlamentit Çek, Marketa Pekarova Adamova. E kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka udhëtuar në Beograd në panajirën e organizuar në kuadër të samitit për Ballkanin e hapur. Ai ka thënë se zgjedhja e shteteve pjesëmarrëse është e thjeshtë dhe se dëshirojnë të qëndrojnë në rajon të gjithë bashkë. Rama tha se nisma e Ballkanit të hapur është më tepër se ekonomi, tregti dhe politik, madje sipasi Ballkani i hapur është projekt paqeje. Përballja mes qeverisë dhe sindikatave po vazhdojnë. Asnjëra e asnjëtra palë nuk po heqin dorë nga qëndrimet e veta. Rama Jashara, kryetari sindikatës së arsimit, tha se janë në grevë sipas ligjit dhe se greva është veprimi më i padëshiruar, por edhe i fundit. Zbashku ka bërë një vizitë në shkollën e mesme teknike 28 nëntori në Prishtinë, ku nga aty i ka bërë thirrje qeverisë që të ndërpresë goditjet e ulta dhe kërcënimet. Jashara ka njoftuar se ka dërzuar kallëzim penal në Prokurorinë Themelore në Prishtinë kundër Ministrit të Financave Hekuran Murati. I drejtohem edhe njëherë me apel qeverisë Kurti e sidomos Ministrit Murati që t'i lë kërcënimet, sepse nuk i ka hije një Ministrit të Kosovës. Ne kemi bërë shmas, kemi sakrifikuar dhe familjet në të kaluarën që t'kemi qeverit tona që do t'na i qajnë halët, sepse kërcënime kemi pas mjaft në ato vite. Kemi prit që kjo qeveria jonë dhe qeveri tjera do t'na presin dhe do t'realizojnë kërkesat tona, sepse jemi të shërbim të këti populli. Deri tash ka marrë informata nga gjitha shoqatat sindikale në për komunës, sepse ne e dini organizimin sindikal që kemi, këshilli grevisë është pranë shkollës dhe gjithë simnonësit janë në për shkolla, të gjithë me informojnë se jemi në grevë. Bashkimi sindikatave të pavarura ja ka bërë me dije qeverisë se nuk do të tërhiqen nga greva, pavarësisht se grevistëve u janë pezulluar pagat e muajit gusht.
kërcënimet e qeverisë, BSPK i ka quajtur rënuese për demokracinë. Ata thonë se greva e përgjithshme është duke vazhduar dhe se është shtrirë në të gjitha nivelet e shkollave dhe në administratat komunale në të gjithë vendin. BSPK konsideron se ndërhyrja qeverisë në rrjedhën e grevës është jo ligjore dhe se këtë do të duaj ta dinte ekzekutivi. Ata thonë se presin dialog të mirëfillt social midis qeverisë dhe sindikatave. E ndërkaq me një ceremoni solemne është bërë përurimi i abetarës për bashkët Kosovë-Shqipëri, ku nga ky vit shkollor me të njëjtën do të mësojnë të gjithë fëmijët shqiptar ku do që jetojnë. E kryeministri i vendit Albin Kurti deklaroi se ligji i pagave do të dalë në diskutim publik javën tjetër, ndërkohë që u ka bërtirje mësimdhënësve që t'i japin fund greves. Sa i përket ligjit të pagave, ai tashmë ndodhet në diskutim paraprak dhe pas një jave do të jetë edhe në diskutim publik. Koeficienti për mësimdhënësit është më i mirë se sa kurdo herë në të kaluarën, dhe është më i mirë edhe sesa në kohën kur sindikata e arsimit pat bër grevë që ajte përmirësohet e në fund u patën dakorduar për një vlerë të caktuar. Pra është edhe më lartë sesa aq. Ne kemi parasysh për mësimdhënësit ton edhe përgjegjësit menaxherialit të tyre, edhe do t'i vlerësojmë si pas performancës të tyre, por gjithashtu edhe si pas përgaditjes profesionale. Reformat në arsim janë reflektuar edhe në buxhet të shtuar, mirë po teksa qeveria kujdeset për arsimin, arsimtarët duhet të kujdesen për fëmijën. Politike opozitare kanë reaguar lidhur me grevat. Deputetja e Partisë Demokratike të Kosovës Eliza Hoxha në një konferencë për medje tha se kryeministri Kurti u ka shpallur luftë të mësimdhënësve, sepse ai nuk do dialog social, por në nënshtrim. Ndërkaq që edhe Johona Lushtaku nga Lidhja Demokratike e Kosovës në një konferencë për medje tha se vendimi për ndaljen e pagave është jo ligjor dhe jo demokratik. Albin Kurti, Heburan Murati dhe Arbrien Agavci i ka lënë fëmijët e Kosovës pa shkuar në shkollë. Sot ishte dashur të jetë ditë feste në gjithë Kosovën, e sidomos për fëmijët që nisin klasën e parë, e që shkëlqimin e syve të tyre sot nuk e pan as prindrit e tyre. Pse? Pyetja është fare e thjeshtë. Pse? Sepse Albin Kurti, i cili dikur premton të kthimin e trurit në Kosovë, sot po merë vendime pa trur. Albin Kurti u ka shpall luftë mësimdhënësve duke i lënë pa paga vetëm se janë në grevë, duke kërkuar të drejtën e tyre dhe duke e prekur kështu në themel mirëqenien e tyre edhe ashtu solide dhe jashtëzakonisht të rënduar. Për herë të parë në historinë e arsimit të Kosovës, pagat për mësimdhënësit nuk janë ekzekutuar. Për herë të parë. Kjo e cënon dignitetin e mësuesit, për çka ne gjatë historisë jemi përkujdesur ta mbrojmë, në rrethana dhe shumë të vështira se sot. Dhe kjo tregon për gatishmërinë e kësaj qeverie për t'i dënuar mësimdhënësit. Pikrisht ata për dignitetin e të cilve ajo nuk e ka dert. Një reagim tjetër ka ardhur edhe nga Federata Sindikatave të Shëndetësisë së Kosovës lidhur me mosmarrjen e pagave për punëtorët shëndetësor të kujdesit parësor. Kjo federat kërkon që punëtorët shëndetësor sa më parë të marrin pagat e tyre njësoj sigur se punëtorët e kujdesit dytësor dhe tretësor. Bonesa e pagave të punëtorëve shëndetësor është e papranueshme dhe e dënueshme. Andaj kërkojmë që sa më shpejt të ekzekutohen pagat, pavarësisht kush është përgjegjës për këtë bonesë. Mos të bëhen lojra në kuris të punëtorëve shëndetësor të cilët janë në shërbim të qytetarëve për 24 orë, thuhet në reagimin e Federatës Sindikale të Shëndetësisë. Prokuroria Themelore në Prishtinë njofton se vajza 11 vjeçe që dyshohet se u dhunua nga 5 persona ditë më parë, ishte e raportuar e zhdukur edhe në muajin qershor të këtij viti. Prokuroria bën të ditur se e mitura fillimisht është raportuar në stacionin policor në Prishtinë si person i zhdukur. Me rast është njoftuar prokurori kujdestar nga departamenti për të mitur, i cili ka autorizuar policinë për ndërmarrjen e të gjitha veprimeve të nevojshme hetimore dhe e njëjta është gjetur e intervistuar në prezencë të punëtorës sociale dhe mbrojtësit të viktimave e më pas është dërguar në strehimore.
Edhe punëtorët e Pallatit të Drejtësisë, të cilët janë në protest që nga java e kaluar për mungesën e ajrosjes, klimatizimit dhe mungesës së ujit në këtë objekt, paralajmërojnë për shkallëzim të veprimeve sindikale. Sipas tyre, kushtet në këtë objekt janë të rënda, ndërsa thonë se institucionet përgjegjëse nuk po ndërmarrin asgjë në këtë drejtim. Burim Neziri, kryetari i Këshillit Protestues, tha se kushtet e rënda në Pallatin e Drejtësisë kanë ndikuar që të keqësohet edhe gjendja shëndetësore shumë punëtorëve. Ata presin reflektim sa më të shpejtë të Ministrisë së Punëve të Brendshme për përmirësim të kushteve. Një vdekje është shënuar si pasojë infektimit me virusin COVID-19 në 24 orët e fundit në vendin tonë. Po ashtu njoftohet edhe për 64 raste të reja pozitive me këtë virus. 516 persona janë shëruar, ndërsa janë 1025 raste aktive në nivel vendi. Inspektorët e Agjencisë Ndërkombëtare për Energjinë Bërthamore janë nisur drejt centralit bërthamor Zaporizhia, përderisa vinë njoftime për vazhdimin e luftimeve të ashpra në rajonin e Hersonit dhe në disa pjesë të tjera të vendit. Pas negociatave të gjata, ekipi inspektorëve ndërkombëtar të cilë duhet të vazhgojnë situatën në centralin bërthamor Zaporizhia në Ukrainë, i cili është bërë njëra prej pikave kyçe të luftimeve, është nisur drejt Zaporizhjas. Por, edhe pse ekipi deri me tani duhej të arrinte në centralin e rrezikuar, është njoftuar se ata janë ndaluar rreth 20 km larg këtij, për shkak të granatimeve të pandalura ruse në atë rajon. Ndërkohë, ekspertët paralajmërojnë se situata në Zaporizhia është duke përkeqësuar dhe mund të ndodhë që Evropa të ballafaqohet me katastrofë më të madhe bërthamore se ajo e Çernobilit. Ndërkohë, nga fronti njoftohet për luftime të ashpra në shumë pjesë të Kersonit, ku Ukraina nisi kundërofanzivën. Edhe Ukraina, edhe Rusia thonë se i kanë shkaktuar humbje të mëdha njëra tjetrës, por deri me tani duket se asnjëra palë nuk e ka iniciativën e plot në front. Kina mund të ketë kryer krime kundër njerëzimit në një provincë ku jetojnë 12 milion ujgur, kryesisht musliman, thuhet në raportin e Kombeve të Bashkuara. Pekini zyrtar i ka mohuar akuzat dhe ka quajtur raportin si farsë të fuqive perëndimore. Organizata e Kombeve të Bashkuara ka akuzuar Kinën për shkelje të rënda të drejtave të njeriut. Raporti u hartua pas akuzave për abuzime në provincën Xinjiang, kundër muslimanve, ujgur dhe pakicave të tjera etnike. Të tilla akuza janë mohuar nga Kina. Por raporti OKB-s konkludon se ka provat të besueshme se janë kryer tortura që mund të përbënin krime kundër njerëzimit. Përdorimi i ligjeve jo të qarta të sigurisë kombëtare, shtypja e të drejtave të pakicave dhe krijimi i sistemeve për ndalimin arbitrar ishin disa nga akuzat në këtë raport. Raporti që u porosit nga zyra e komisionerit e lartë të Kombeve të Bashkuara për të drejtat e njeriut, tha se të burgosurit u ishin nënshtruar modeleve të keqtrajtimit që përfshinin incidente të dhunës seksuale dhe me bazë gjinore. OKB rekomandoi që Kina të ndërmarrë me njëherë hapa për lirimin e të gjithë personave të privuar arbitrarisht nga liria, duke theksuar se veprimet e Pekinit mund të përbëjnë krime ndërkombëtare, përfshirë këtu krimet kundër njerëzimit. Në Xinjiang jetojnë rreth 12 milion ujgur, kryesisht musliman. OKB tha se antarët jo musliman mund të jenë prekur gjithashtu nga çështjet e cekura në raport. Shtetet e Bashkuara dhe ligjvënësit në disa vende të tjera kanë denoncuar me parë veprimet e Kinës në Xinjiang si gjenocid, por OKB-ja nuk e bëri këtë akuzë. Por tani me publikimin e këtij raporti, pavarësisht mohimeve të forta të qeverisë kineze, OKB-ja e ka pranuar zyrtarisht se po ndodhin krime të tmerrshme. Kina kishte kërkuar nga OKB-ja mos publikimin e këtij raporti, duke cilësuar atë si një farsë nga fuqitë perëndimore, dhe në të njëjtën kohë kanë mohuar fuqishëm akuzat në drejtim të tyre. Të nderuar shikues, ishte kjo tëra që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për vëmendje. Mirupafshim. We'll be right back.